kryetari i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma dhe ty që na thua, a nuk ju vjen turp që jeni kaq pak? A nuk ju vjen turp që mblidheni një grush njerëzish? Turp për çfarë? Për faktin se kemi dalë me fytyrën tonë, me zërin tonë përballë turpit që ka mbuluar Shqipërinë, përballë zhvatjes, bastisjes, shpopullimit, vjedhjes. Jo. Turp duhet keni ju që na komentoni nga koltuku, nga telefoni, nga kafenet. Sepse Shqipëria nuk ka nevojë për tufa njerëzish të cilët janë të friksuar, po për zemrat guximshme. I mat më rriti duke thënë se turp është kur bën turp dhe jo kur ngrihesh për të drejtat e tua. Prandaj dhe ky grush njerëzish mjafton kur ata janë njerëzit e duhur. Ashtu si ka thënë dhe Gandhi, mos harroni, e vërteta nuk ka frikë nga asgjë. Faleminderit. Kam nderin të ftoj për të marrë fjalën e tij profesor doktor Sali Berishën. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Ju, opozitarëve dhe opozitarëve, në këtë shesh që ne e kemi pagzuar sheshin e lirisë. Në këtë shesh, i cili është sheshi i misionit madh, të burrave dhe grave, djemë dhe vajzave guzimtar, për të përzërë nga pallatet e krimit një bandë, e cila është zhytur në krim, në vjedhje, ndër më të rëndat historinë e këtij kombi. Miq, në ekzistencën tonë të gjatë, ne kemi njohur shumë pushtime, kemi njohur diktatura dhe mënyrë, por kur ndonjëherë nuk kemi shkuar brenda 10 viteve, 100 vite mrapa, siç kemi shkuar këto vite. Kur ndonjëherë nuk kemi humbur ne mbi 45% të materjes kombëtare siç kemi humbur këto 10 vite. Asnjëherë nuk kemi varfruar më shpejt se sa këto 10 vite. Asnjëherë nuk ka patur një klik, një grup kaq anti-shqiptar në çdo aspekt sa që kemi sot. Ne jemi dëshmitar këto ditë të një krize ndër më të paimagjinueshmet. Një krize e cila zhveshi lakuriq para shqiptarëve hajdutin më të madh të kombit shqiptar në të gjitha kohrat, Edi Ramën. U desh akuza e bazuar në dokumenta zyrtare të vjedhjes së 50 milion euro nga zëvendës kryeministrja për të bërë që Edi Rama të thot shqiptarve se hajduti jam unë, se parati ka marrun, dhe se drejtësisë i tregoj bryllin dhe se lejoj të veproj. Nuk ka ndodhur kur kjo. Kur as mbret, as perëndor, as diktator, as kryeministër çfarë do të jetë, t'i lejoj vetës një akt të tillë. Cili do, do kishte vetëm një rrugë, largimin e menjëhershëm, po se largon dot.
se parat i ka marra y, se vjedhja është bërë me urdhër të ti, se parat i ka ndasë së bashku, dhe se kjo është vetëm një sasi e vogël e tyre. Edi Rama ka 2 ditë, ka humbur çdo gjë, dhe në një përçartje të neveritshme, del merr në mbrojtje haptas. Po mbroj ministrën, nuk po mbroj Lubin. Po mbroj kryeministrin, nuk po mbroj Edvinin. Po të dy një hajdut, ku ka hajdut si ju, apo kuj do t'ja shestisht ti këto? Po t'ja atë që i bën kundër gjykatës kushtetuese, fakton se ti e hajduti kryesori i kësaj afere. Pra, le t'u drejtohemi bashkë shqiptarve. Çfarë do bëjmë ne, të dashur qytetarë dhe qytetare, të bashkëdhetarë dhe bashkëdhetare, kudo që jeni? Do pranojmë ne të vazhdojmë të vidhemi në një kusar që s'ka sinore morale, që kërkon dhe vendimin e gjykatës ta bllokojë? Apo s'do t'i ndahemi ati gjerë ditë e fundit të largimit nga pushteti? E dyta është misioni ynë. Të dashur miq, këto ditë ka sjellë në parlament buxhetin e shtetësisë. E rrita thot, e vërteta është se krahasuar me vitin 2013, buxheti i shtetësisë është ulur të pakten me 500 milion euro. A ka sot hall më të madh për shqiptarin se sa të smuret? Erdhi koha të themi Zoti e shpëtoft nga spitalet. Sepse shkon në spital, duhet të blej çdo ilaç, duhet të paguaj çdo shërbim. Ka shkatruar një sistem të tërë dhe për vete vjedh dhe vetëm vjedh. Po arsimi, po shkollimi, një shkatrim me dokumenta, me vlerësime zyrtare, si në asnjë vend tjetër. Të dashur miq, Edi Rama